Gjykata e Kurbinit ka dhënë masat e sigurisë për dy nga personat e përfshirë në përplasjen me armë mes natën së dielës në Mamurras. Në seancën gjyqësore të zhvilluar me dyert të mbyllura, gjyqtari Olti Skrame pranoi kërkesën e prokurorisë për shtetasin Andi Diva dhe vendosi masën e sigurisë arrest në burg, ndërsa për shtetasin Devis Lesha I vendosi masën e sigurisë arrest në shtëpi. Ndaj tyre janë ngritur akuzat për veprat penale, vrasje me dashje, mbetur në tentativë, kryer në bashkëpunim dhe armbajtje pa leje. Me të njëjtat akuza do të përballen dhe dy personat e tjerë të arrestuar, Alban Skonja dhe Gentian Diva. Masa sigurisë për ta do të zhvillohet në spitalin e Trambës në Tiranë, ku qëndrojnë të shtruar për shkak se mbeten të plagosur nga përplasja me armë. Ngjarja ndodhi mes natën së dielës dhe hetimet zbuluan se sherrri mes dy grupeve ka nisur për një vajzë e cila kishte bashkëtuar me një nga vëllezrit Leshaj dhe dyshohet se ishte përfshirë dhe në veprimtari kriminale në trafikimin e lëndëve narkotike në këtë grup, por prej disa kohësh ishte shkëputur nga bashkëtuesi dhe qëndronte me grupin e familjes Diva.